They're testimony to our idea. Mi e mrama, vlazën e motra, ju përshëndet gëzim kërëja nga Shkodra. Gëzuar festat edhe gëzuar bajraku i hotit. Ta që e kam pas zakon për me nga smu gjinin femnore. Po, mos keni frikë se gëzim kërëja nuk përdor banalitet. Po, e ka mrem atë muhabet. E falim në respetë. Shtu i fje më, në isë të pëmë të remë, lagu i fje shumë. Më ledhen në gjithë Europën, femnat të të regu se si a kena më ledhë burrave. Një simpozium i malë, nga gjithë bota, qëtë një angleze, thotë unë burrit ja kam më ledhë. Po si, një ditë, nuk e kusita barin para shpis. Kaloj dita par, kaloj dita dyt, kaloj dita tret, kure shikoj burin të kusit barin. Ton rohen shplak, ja pas kam ledhë burit. Qot një franceze, thote, unë ja kam ledhë burit. Një dit nuk e shiva heq shpin, e lash kret ashtu, kaloj dita par, nuk pash gjon. Kaloj dita dyt, nuk pash gjon. Ditën e tret, e pash burrit të i pastru, të shi e kishtë e bo. Ton rohen shplak, hilumt. E merë fjallën shqiptarja. Adhe unë për ju të regoj, tha. Një dita, nuk i lava end hiq. Kaloj dita par, kaloj dita dyt, kaloj dita tret, ditën i katërt fillova me hapë synin, që ishte gjinjë, kur shaf burrit me i grusht të madhona dhe i grusht paradhonje. Takuan dy shok, një nga Shkodra, një nga fshati, thëtë, po ku je ma të morë fshatë keshën, kishin kenu shtarë, si je shumë mirët, e më ka marë modhi, po thërëk, e thëtë, si je me ekonomi, e kam kap vetin, tash në demokraci, thëtë, shumë mirë, kam boj shpit mirë, me na urdhnu, me gjithë shefi, thëtë, kë, dakord, ishko në shpi, i jep me hangre, për në marë shalafët shpia, i pytje, i thëtë, kë, që kështë alë nga fshati të në qytet, i thëtë, këta banjot e ki bo mrena jashtët. Jo mërë thëtë mrenë, për qëfar jashtë, për e kam shumë moderne, për jam kurios me ditë, pëse për më pytë, unë tha kam i vesta, ati që i ha buke nuk i dhjes mrenë. Një burë, një shpejci, vjen një shpi, atë afrohet, i thëtë gru shpet me hekuros pantollat. I thëtë shoqja, po i kemën, thëtë i polë të rohë në nujti, ja i du këta, këta më shkojnë. I hek pantalonat, i venë, fillon e shoqja të rohë në nujti. Kur kërset di qanë gje, prep, thëtë qanë të ma, shikon, dy bileta kina mojit. Po mërka dhe mu, thëtë kina ma, ja godit pantalonat, i merë burri i vesh pantalonat, del pritë se thëtë gru në shka, gru e mrapa, një shusi ishte, bas burrit. Kuri që është e takohet burri me i themen, gruja mrapa, burri me atë ecë, dhe gruja mrapa të ju mëshe, futin kina ma, mas e hinë kina ma, nervozohet e shoqja, i thëtë të këti sportelisit, lutëm shumë thët, më ka hinë thët, burri me i grut hu i këtu, fut dalin një ashtë, ose më lënë hiun mërën. Për mas me bo shamot, e mas me bo në i skandal, i thëtë pritë se të nëzirë unë burrin. Edhe futet mërënd, kina ma hisa, pa fillu filmi, i thëtë një gjoni, ka ardhë i gru që kërkon burin e vetë që ka hime i gru të huj, i lutëm dalin jashtë. Kuja mate më, kuja mate me dalin, a e kuptova, thëtë, se për mas me ba skandal, unë thëtë po figu dritat. Mas i të figu dritat, thëtë, e i të dalin. Fik dritat, mas 5 minutës, nëz dritat, që me pa, kishin me të në gra. Edhe i gazmorët vogël, se du të me alan, edhe kongës bukurini vetë, shkon një fukara me qitë falë. I thëtë asaj, apo më qëtë filxan, thëtë falë, pëse që a ke nevoj? Po më ma shiku, thëtë mërë, a thupa bohëm në heri pasër. E merë filxanin, e pinë një shikoneja, falxesha, i thëtë, për 5 vjetë, thëtë, ke me me i fukara. Po me me i,
Mamy też msuchę, z kiesa my dosmu ubozy nim.